shkruan Andi Bushati. Qeveria Rama u gjend papritma se përmbytur nga një video disa sekondshe dhe një buqet fotosh të nxjerra prej saj, ku shfaqej njëri prej biznesmenve më të mëdhej në vend, në shoqërinë e dy ministrave dhe eksponentëve të rëndësishëm të rilindjes, gjithçka dukej sikur ishte përgatitur për të bërë zhurmë, vendodhja, Dubai, restoranti, ai i Nusretit të famshëm, periudha, në kulmin e përmbytjeve, konteksti, biznesmen e politikan që festojnë së bashku në kulmin e akuzave, kur ky kabinet po akuzohet gjithandej si qeveria e oligarkëve. Ky koktej Molotov ishte i mjaftueshëm për t'i vënë flakën rrjeteve sociale dhe në këtë kuptim, kjo është një ngjarje nga ato të cilat mbajnë shënim në historinë e një vendi, sepse ndonse asnjë nga mediat e mëdha apo më pak të tilla nuk foli për këtë ngjarje, qeveria u mundua të jap shpjegime. Ajo sqaroi me anë të një komunikimi se të ftuarit ishin aty për punë, në kuadrin e një projekti rindërtimi, ndërsa vetë Rama mori mundimin të përgjigjej në Facebook se ministrat e tij kishin të ndaluar të shkonin me pushime jashtë. Ndaj kjo prallë me gjell pasanikësh ishte e pavlerë. Në fakt, alibia e qeverisë ishte pak bindëse. Në pamje duke qartë se festa ishte organizuar nga biznesmeni Samir Mane dhe ministrat Ahmetaj, Balluku apo zyrtar si Mazniku dhe Fuga, kishin pak lidhje me njëri tjetrin. Çdo mendje normale e ka të pamundur të përtyp se ata gjendeshin së bashku duke punuar për rindërtimin. Fjala vjen, ç'lidhje ka zëdhënësi i kryeministrit me këtë proces apo për të shoqëruar gazetarët e TV-ve që gjendeshin në Dubai dhe që u informuan gjithashtu për këtë fest nga facebookistat e Tiranës? Në këtë kuptim, alibitë e zyrës së propagandës së qeverisë nuk kanë asnjë vlerë. Për faktin e thjeshtë se ato nuk arrin të bindin askënd, jo sepse pretendimin që thot kryeministria nuk mund të mos jetë i vërtetë, jo sepse ministrat mund të mos kenë qenë vërtet të ftuar për punë, por për një arsye krejtjetër që e ka përcen fabulën e një feste në një restorant të famshëm të Emirateve. Ato pak sekonda që u përhapën me shpejtësi rrufeje në rrjet, që u transformuan në 10 rameme, që u mveshën me audion e zërit të Reshat Arbanës, që gumzhin me mira komente dhe që e detyruan kryeministrin të prishte të dielën për të përgjigjur, qen tejet simbolike. Ato qen dëshmia e asaj që mendojnë të gjithë, lidhjeve okulte mes biznesit dhe politikës. Ato qen prova e moskokçarjes apo indiferencës së shërbëtorëve tan ndaj fatkeqësisë së një vendi të përmbytur nga ujërat. Mënyra se si ato u përhapën, forca me të cilën ato u ripostuan, ishte një tregues i qartë se realiteti që perceptojnë shqiptarët nuk është as ai që i kumtojnë qeveria mes kronikave të përgatitura, as temat për cilat zgjedhin të informojnë mediat. Prandaj, qeveria vendosi të lëshojë sqarim publik dhe kryeministri të reagojë personalisht. Ata kuptuan se sado që të kesh nën kontroll gjithë kastën, mjaftojnë disa sekonda imazhe që gjithë propaganda të bëhet shkrumbehi. Në këtë kuptim, ajo që ndodhi në Dubai me rilindjen është ngjashme me historinë e vallëzimit të Nanos dhe Joanës në një buzuk grek, kur vendi ishte në zi kombëtare. Atëherë, ish kryeministri nuk i kishte nën kontroll gjithë mediat e mëdha dhe mjaftoi një kronik në një televizion kombëtar që imazhi i tij të shembej. Sot Edi Rama i ka vënë në thundër të gjitha ekranet. Por fatmirësisht, jetojmë në kohën e rrjeteve sociale dhe për Dubain shpërthyen si rrallë herë ato, jo thjesht se u konsumua një dark te Nusreti, por mbi të gjitha si revolt, kundërshtim dhe neveri për fabulën që u tregohet nga kasta. Marr nga lapsi.al. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.